Të qëndrosh 4 apo 5 ditë pa ujë në shtëpi është një sprove vështirë për këdo, por edhe më e rëndë bëhet kur përballesh me përqeshje dhe mungesë respekti nga pushteti. Kjo situatë po përjetohet këto ditë në Vlorë, ku qytetarët jo vetëm që vuajnë mungesën e një nevoje jetike, por edhe hasin reagime fyese e arrogante nga drejtuesit lokal dhe qendror. Shkaku i mungesës së ujit është bërë i ditur, një defekt teknik në tubacionin kryesor të furnizimit, i cili pritet të riparohet me pjesë të importuara nga Turqia. Megjithatë, përtej zgjidhjes teknike, ajo që mbetet shqetësuese është sjellja e autoriteteve. Kryetarja e bashkisë dhe kryeministri treguan indiferencë dhe mospërfillje, duke dhënë përshtypjen se qytetarët janë të dorëzuar dhe të paaftë për reagim. Ndërkohë që shumë familje nuk kishin ujë, Bashkia e Vlorës organizoi një mbrëmje gala festive, një vendim që u perceptua si provokues. Kjo shkaktoi reagimin e qytetarëve, të cilët protestuan me bidona bosh në duar dhe ndërpren aktivitetin, duke kërkuar zgjidhje dhe përgjegjësi. Edhe reagimi i kryeministrit, i shoqëruar me ironi dhe shprehje si syri i keq, u konsiderua tallës dhe ofendues. Kjo gjuhë forcon bindjen se pushteti e sheh Vlorën si një bastion të sigurt elektoral, ku vota merret si e mirëqen, dhe qytetarët nuk trajtohen me dinjitetin që meritojnë.